Na seri asnjë herë se ka pranuar që e ka marrë me vete? Jo, jo, na seri asnjë herë nuk e pranon. Nga ky moment kanë ustuar së bashku? Po, nga ky vend këtu deri te vendi aftu. Ku ajo ka pas po me shku te vendi autobusit, duhet po me kalu kësaj rrugës këtu. Tani pikërisht te kjo shtëpia, djali i pronarit kësaj shtëpisë këtu. Mm-hmm. Si që është pa dhe një video të prezentuar në për seancën gjysore. Ku shetë se pikësht djali pranarit e këthën krytë kështu dhe repente... Ku ka qenë djali pranarit? Djali ka qenë aty të dera, ta është do shkuna dhe do e pojnë atë pje. Po? Edhe ka thonë që une atë dit e kom po që ajo... Qështë ka rëfri policit që ajo hypin gjypin e nësirit. Që këtu pikërisht është kjo dira këtu, a i shijet në këtë drejtim. E kapim po kamra. Po, po. Djali pronarit shijet duke bo kështu qështu, e shet gjypin atje kthehet në këtë njërë në kështu, edhe e këqyr shumë një gjypin, edhe vazhdon për me hito një mrenën. Po, edhe distanca nuk është e largët jo, nga pema diri po, këtu për ta shuar. Po, se a i ka mujt me ditë shumë mirë se kush mundet me konë. Është vendi, ma tregon dot me gisht këtu. Dikon na këtu pikërisht tjetër në ato malet atje në atë pjesë atje dikon ka gjysa e malit. Ju e dini saktësisht si vend? Po, po, do shkojmë atje. Hajde shkojmë atje. Eksperti mjekologjor Naim Ukaj në raportin përfundimtar kishte konstatuar se viktima ishte vrarë me dy plumba në kokë me pistolet. Me rrasin e të ndjerës Zonjeta Pajazitit jemi njoftuar të gjithë dhe ka pas një indignat e jashtëzakonshme në shoqëri. Në lidhje me autorin e vrasjes, neve shohim që ka qenë një vrasje makabër, edhe kjo tregon që për një mungesë të theksuar të empatisë edhe të përgjegjësisë sociale dhe morale të individit i cili e ka kryer këtë vrasje. Në momentin që është goditur nga plumbat, sipas ekspertizës, Donjeta ka qenë në gjunj. Në vrasje të tilla, neve si profesionist analizojmë fillimisht sjelljen e të akuzuarit, ta themi ose të personave të përfshirë. Pastaj analizohet sjellja dhe nxjerrat një konkluzion. Por gjithsesi konkluzioni i nxjerr nga analiza e sjelljes duhet të përkojë me faktet konkrete të mbledhura në vendin e ngjarjes. Mungesa e pjesës së epërme të trupit të Donjetës dyshohet se ishte shkaktuar nga faktorë të jashtëm atmosferik, kafshimi i shpezëve dhe kafshëve. Zakonisht, analiza e sjelljes edhe faktet që mblidhen në vendin e ngjarjes, nëse korespondojnë, nëse kanë përputhshmëri me njëra tjetrën, atëherë normalisht që organet kompetente, ta themi, e marrin mesazhin se kush është autori i krimit. Po gjithsesi, tek individët të cilët përpiqen të fshehin krime, qoftë vrasje të rënda makabre si te rasti Donjeta Pajazitaj ose krime të tjera, kryesisht përpiqen të kenë sjellje të çorganizuar. Kjo për arsye që të qorientojnë edhe organet kompetente, ta themi hetuesin dhe organet të tjera të cilat merren me çështjen. Është një strategji ose një mekanizëm mbrojtës që e përdorin të gjitha autorët e krimeve. Gjithashtu gjatë dëshmive... A nuk i disfavorizon këtë qorganizim i rrëfimeve të tjera? Këto e bëjnë në mënyrë vegetative, ta themi, në mënyrë që pa kontroluar, bëhet në mënyrë automatike, sepse personet që ka kryer krimin përpiqet të ushtrojë kontroll tek të gjitha individët e përfshirë, tek mendimat e personave të cilët janë të përfshirë, sepse ai dëshiron që ne të tjerët të mendojmë atë që ai dëshiron që neve të mendojmë në mënyrë për të fshehur krimin. Nga raporti i analizave të ADN-së të 15 shkurtit 2016, rezulton se Lumnie dhe Halil Pajazitaj janë prindërit biologjik të Donjeta Pajazitaj. Nëse neve shofim tek një dëshmi, do më thënë edhe gjatë analizës psikologjike që i bëhet rastit, që kemi kontradikt në faktet, në sjelljet dhe vrem impulsivitet gjatë dhënjes, gjatë marjes në pyetje, atëherë kjo është një pikë shumë e fortë dyshimi dhe duhet të ngrihen hetime mbi sjelljen dhe rishikimin e fakteve të mbledhura.
aty për vendit ku janë kontet drumi aty që ka vazhduar për te Donjeta ka thonë se unë do të vi kësaj rrugës tjetër do kthena këtu te poshtë po do futen për këtu mirë po për fat mirë vazhdojnë ndrejtim për pjetë kanë kap edhe kamera te asaj shtëpis tjetër. Ai ka vazhduar rrugën këtë. Është rruga që çon në drejt zonës ku është gjetur trupi Donjetës, apo jo? Po. Që te kanë kap këto kamera tek sa shtëpi. Të kujt? Çto? Kjo shtëpi ja këto. Ne po në atë kohë nuk i ka pas këto mbuloja këto te rrethoja. Po. E ka pas mundësi që ta fokusoj më mirë. Këtë rrugë dyshohet që kanë ndjekur? Po, po. Ka shumë mekanizma psikologjik, sidomos kur kemi të bëjmë me krime të rënda, të cilët individët i përdorin për të mos u përfshirë në ngjarjen e cila ka ndodhur. Nuk mund të themi nëse i akuzuari ka qenë me vajzën ose nuk ka qenë, por gjithsesi duhet të shikohet nga afër qëndrueshmëria, ta themi qëndrueshmëria psikologjike e individëve të cilët japin dëshmi dhe japin fakte të reja hetuesisë në lidhje me hetimin e ngjarjes. A sillen personat pafajshëm si fajtor, pra të kenë si gjithë sjelljen në tyre si fajtor, por në të vërtetë janë pafajshëm, pra në tentativë për të mbrojtur bëjnë gabimet shumë të rrugës, ku në të vërtet mund mos kenë lidhje fare me krimin. Ka pasur shumë persona të pafajshëm të cilën ndoshta përkohësisht janë akuzuar pa drejtësisht, por në rastin e vrasjeve, tipari kryesor kur një i pafajshëm akuzohet që ka kryer një vrasje, gjëja parë që bën është shprehje keqardhje për viktimën. Domethënë, ta themi pak a shumë harrohet vetvetja dhe shprehet keqardhje për ngjarjen e ndodhur, pastaj analizohet vetë përfshirja në këtë ngjarje. Zakonisht personat e pafajshëm i qëndrojnë deri në pikën e fundit një alibije të vetme. Edhe nëse ndodh që provat që janë i kam lidhur prokuroria ose gjykata të keq interpretohen dhe personi i pafajshëm ta themi të dënohet padrejtësisht, alibia vazhdimisht do të mbetet e njëjtë. Këtu është vendi ku Donjeta ka pasë për me zbëjtë me pëqe. Këtu është vendi ku... Këtu rritë zakonisht? Po, këtu është vendi ku pëjtet edhe autobusi. Këtu po, dhe merë po, për poshtë? Po, për i poshtit vjen këtu edhe këtu në anën e majtë pëjtet autobusi për një drejtim të pejes. Këtu e pret? Po, këtu. Dhe zbret poshtë? Jo, vazhdojnë kështu. Këtu merë autobusin, po. Po, me vazhdojnë drejtimin e pejes. Këtu jemi në vendin ku në gjithë trupi Donjetës. Kjo është truga kujsoa që të shpije për malet, si për në vendin ku dalin adin kohës vejës, shatat mi po këtë pjesën këtu dikon 50 metra më poshtë, është gjithë edhe kufoma trupi Donjetës. Si që vëtë vendi? Kroni i Lajthis. Kroni i Lajthis. Po. Tu keni vendosur plakadën? Po. Donjeta Halil Pajazitaj, po? 27.1.1991, 20.12.2015. E shdukur me datën 9.11.2015, u gjetë me datën 17.10.2015, e vrarë mizërisht nga kushëriri i saj. Rruga, parku i Donjetës. Po. Kusha ka vendosë e më rrugës? Ka kina vendosë nasë si familjarë, në qaj respekti për në vendin ko gjetë. Ju keni shkruar këtu tekstualisht
e vrar mizërisht nga kushëriri i saj. Çfarë keni pas parasysh? A i na bazun ato duke gjetur, tu duke u bazua qështë i kina gjetë fotot trupin, qështë i kina gjetë, trupi ka qenë këjtësisht i skeletosu, kjo pjesa e si për me këjtë, koka ka qenë e zhvendosu dikum, kështu për azime, adin... Dëshkim ki vëndi gjarës? Jo, kështu, vështë, adin...